Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përse duhet ta konsumoni karafili, erza e qmuar për 101 për të vyëra. Karafili është një bime fuqish shëruese me ndikimet të verifikuara kundri inflamacionit dhe imbjeve oksidimit dhe problemeve të ndryshme edhe të vogla karafili është një laqë i fuqishëm kundër njësër problemesh. Karafili vepronë si një agent kundër mikrobeve duke i rarë parazitët dhe bakterit të tjera në traktin e tretjes. Në dozat të moderuar a lehtëson fryrje në tepër nga ngërqet. Për bërsi kryesori karafilit vjen nga vajet i rik dhe ugenuri, japin sa jersë dhe shien dhe aromen karakteristike. Përmbane dhe tanine, rëshirë mukohës që përçindje të madhe të flavonoideve nuk përmba në gluten dhe vetë me anë të një luke qaj me karafil, ju mund të detoksifikoni edhe problemet të uaja të dhimbjeve të fiti duke e përdurat të në formë gargare. Vret parazitë dhe bakterjet e këqia Pastrimi antiparazitar me vaj karafili është një nga metodat me efektive në pastrimin e të gjithë organizmit, prandaj është një nga tre metodat e përbërsve të programit antiparazitar të doktor Hull de Clark ka veti kundër bakterial. Si pas një studimi të Buenos Aires, vaj i karafilit mban në larkë bakterje si e shëri dhe stafilokokus. Këshillohet që për 21 dit të realizohet gargara bimore me vaj karafili dhe borziloku si një mënyrë për të përmirësuar shëndetin e gojës. Eliminon acidet e te në stomak. Ju mund të kafshoni një farë karafili dhe të mbani në gojë. Lëngunet qliruar për tyre do të zbus një menjerë dhe urthit do t'ju qetsuhet. Një mënyrë tjetër është të përtyp një farët e karafilit pas do vakti për të zbutur gjasat e aciditetit të lartë dhe shqecimeve që mund të kryohen prej e ti. Përmirson edhe aspektin tua e tretjes. Ajo është një minjer e vërtet e fibrave dhe enzimave të treqme që parëndaluin në kapstëkun dhe përmirsoin në punën e zorës të trash. Në këtë rast këshillohet që karafilit dhe konsumohet në trajt të pluhri të shëqëruar gjithashtu edhe me mjallë. është i mirë kundur problemeve të të vjellave të uaja. Kokra dhe karafilit përdoren edhe kundur të vjellave problemeve të tjera që shqetsojnë edhe probleme të uaja intestinale. Lehtëson dhimbje dhe kokës Lehtëson dhimbje dhe kokës duke stimuluar edhe qarkullimin e gjakut. Për të pja e disa kokrave të karafilit ose qaj të tyre është një mënyrë e shkëllqyër, për të lehtësuar dhimbjet e kokës dhe për të parandaluar lodhjën e tyre, citon e lëthlajnë. Qetëson dhimbje në dhëmve Karafili një për vetit shumë të antibakteriale dhe antivirale që arim të neutralizoj dhe qetësoj dhimbje të ndryshme. Merë një pak karafil e përtypni për 3 sekonda dhe vendosni në dhëm, ose në dhëmbadhën tuaj ku keni shqecime dhe i të pushoj. Forcon sistemin tuaj imunitarë. Shtojeni në djetën të uaj karafilinit e, th e thad që ka një veprim tjër zakon shumë në rritjen e qelizave të bardat të gjakut, falë për mbajtje së vitaminës C. Ka veti afrodizjake. Kokra e karafilit janë konfirmuar për fuqinë e tyre afrodizjake dhe kështu i apin fuqi afrodizjake gjdo pjate me të cilën shërbehet. Kokra e karafilit pengojnë në procesin oksidimit të lipideve duke bërë që urshime të ruhen më gjatë, prandaj e tregoni kujdesë. Përdorimi i karafilit nuk këshilohet për gresht të zana dhe ato gjithënëse. Në rastin e përdorimi të karafilit duhet të keni kujdes të mos e te kaloni masën, sepse në të kundërt ka vetit djekse dhe toksike. Gjithashtu është të rëndësishme të konsultoveni me ekspertin e shëndedituaj në rast se të evitoni gabimet e përdorimi të karafilit. Karafili është një nga erëza që përdoret më së shpeshti, për të pak tjena ta që i njohin për bërstit shëndetsorë të saj po se ushqimi dhe orën shie të kënçme, karafili bën edhe efektet e tyre mirë bërëse për organizmi. Për gjithë historisë së njërzdimit, karafili është një orë edhe për vetit e ti tja zakonçme, dhe kokrat e karafilit përmbajnë në flavonoide, tanine dhe përbërës shumë të dobishëm, të cilët përmbajnë edhe eugenol, substanca me fuqi anagjitike kësa jerëzë në mesjeti që e një lach për të gjithat të këqihat. Gongjët e mrekullueshme, të cila tha e nderi samarin gjurën kafe, përmbajnë gjithashtu vitaminën A, vitaminën C, vitaminën K, dhe shumë vlerat të tjera në mbrojti të organizmi tuaj. Da edhe ekspertët këshilloj në përdorimin e kësaj bime, si një zidhe mjaftë të mirë, në dobi të trupit. Beta si dhe mineralit të magnezit e kuri, mangani, kalqim dhe seleni, janë mjaftë të rëndësishëm për organizmin tuaj. Edhepse nuk besoni në mrekulli, Benefite shëndetësore të kokrave dhe, dhe karafilit janë konfirmuar edhe nga shkenca moderne, po leti shojmë disa së bashku të cituara si pas brajtësaj. Kokra dhe karafili lehtësojnë inflamacioni në gojë në mishra të dhëmve, aftet, herpes, tomak dhe dhimje dhe fytit. Në këto raste duhet të mbaje në gojë si karamel, duke o përdojrë si qaj ose si gargar në disa pika vaj. Ajo ndihmone dhe me tretjen. Të pasur me fi bërë gongjet për në kapstokun, ndërkohë e që Nëzisim prodhimin e nëzima vendim se përsa i përket realizimit të procesit të tretjes, që karafilit të ndihmoje sa më shumë me tretjen mirë është ta konsumonim në formë plurir të përzirë me një lukë mjallë. Nëse keni një takim të rëndësishëm për typ një karafil, ajo është i mirë kunder jeres të keqet të gojes, është shumë efikase edhe në rastin kur keni ngrë në hudhër. Gjithashtu, është të plot me antioksidant, Një titër do bjërë se kokra dhe karafilit janë të të e ermë të pasra me antioksidantë se një modë. Kështu që konsumimi i këtyre kokra vendihmo në luftimin kundrë plakjes së qelizave. Lehtëson dhimbje dhe veshit Vaj esenciali karafilit është një ilaq i shkelqyër natural për të trajtuar dhimbje dhe veshit. Një të vendos një kokër karafilit pra në vëndin ku keni dhimbje dhe të prisni disa minuta. Qetëson dhimbje dhe kokës Për ty pja, disa kokrave karafilo si qaj i tyre është një mënyre mirë për të lehtësuar dhimbje dhe kokës dhe për të si edhe gjithashtur shumë benefite në dobit të shëndetit tuaj. E një ur me emrin shkencor, Eugenia, karafili, daton herësisht në vide 1721 për para krishtit si një bimë medicinale shumë e vlefshme në dobit të organizmi tuaj. Karafili është një afrodiziak i mirë. Mund të përdoret në formën e çajit të ngrohtë për të ndihmuar tretjen dhe për të stabilizuar nivelin e sheqerit në gjak, në rastin e të sëmurëve me diabet, gjithashtu për të luftuar ankthin dhe probleme të tjera të pagjumësisë. Burrat dhe grat që përmbajnë shumë probleme në jetën e tyre mund të përdorin karafilin si një stimulues të tyre. Por ajo që shumë njerëz nuk e dinë është se Kjo bimë mund të zgjidhet problemet tuaja ndoshta më mirë se sa përdorimi i medikamenteve. Karafili, emri i të cilës është shfaqur që në kohët antike si një laç natyral për problemet tuaja, po qetëson gjithashtu burra dhe gratë në marrëdhëniet e tyre. Ai rrit hormonin e testosteronit. Është hormoni përgjegjës për, për rritjen e elementëve ushqyes tek mashkulli e rritjen e numrit të yjetësisë së tij dhe stimulimin e dëshirave të tij redukton shanset e i fertilitetit. Për shkak se përmban shumë vitamina, veçanërisht vitaminën C, ndihmon në rritjen e madhe të numrit të riprodhimit të rritjen e lëvizjes së tyre dhe mbrojtjen e tyre kundër deformimeve, dhe kështu mund të jetë një zgjidhje mjaft e mirë në dobi të organizmit. Karafili mund të përdore në ushqime të ndryshme për të dhënë aromën e tyre karakteristike. Është një shtesë ushqimore për salca tuaj dhe makaronave mund të përdore një karafil, por edhe ta bënja të në formën e qajit por a i se nëse është tim i kësa erze në një shqie të forë të ushqimi të uaj është gjithashtu e dobishme për ndërë të organizmit. Ju do të gjeni disa nga këto përfitime shëndecore të rendituar të kësaj bime vërtet të veçantë me dobim rreslëndse për organizmin dhe për jetën tuaj. Për shekuj me radhë, karafili është përdorur për lehtësimin e dhimbjeve, sidomos kur njerëzit përjetojnë dhimbje në dhëm. Kjo është për shkak se një substancë e quajtur eugenol, i cili e jep karafilit aromën dhe titë të veçantë, ka veti të mira në qetësimin e kësaj përbërje. Kjo është një arsye pse karafili mund të përdoret për të lehtësuar dhimbjet tuaja, sidoqoftë kjo mund të jetë një qetësim i lehtë derisa të shkoni tek mjeku për të qetësuar problemin. Vëmendje Informacione në këtë video ka në për qëllim të plotësoj, të mos të zvëndësoj nga mjeku juaj, ose ofruesi kujdesit tuaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakë ndrëve primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e